Aktoreja Egla Ceno dhe Erjola Doçit janë përfshirë në një debat të ashpër me njëra tjetrën, pasi kjo e fundit i ka hedhur të shtrati bishta cigaresh dhe qese mbeturinash. Konkurrentja e ofendoi moderatoren duke i thënë që ka rënë shumë poshtë me këtë veprim që ka bërë, ndërsa tha që Erjola ja shpif, patjetër. Të është bërë fytyra shollë këpucë, me fjalë nuk merr më vesh ju kthye Erjola, duke i kërkuar aktores që mos ta përfshijë me të tjerët. Ti je diva e plehrave, tha Egla e acaruar me Erjolën nga veprimi i saj. Mes debatit të dy vajzave është futur edhe Francesca Murati, e cila e habitur nga veprimi i Erjolës i tha asaj që s'janë në muajin e parë të Big Brother që të bëjnë veprime të tilla. Pjesë nga debati, Egla, ti je diva e plehrave dhe cigareve. A e ke kupton sa po shtje? Ma shpif që ke futur duar të krevati im Erjola, faleminderit Egla, ma shpif nga koka të këmbët. Rri larg gjërave të tjerve, trego edukatën që ke Erjola, pa tjetër. Të është bërë fytyra shollë këpucë, me fjalë nuk merr më vesh Egla, ti je diva e plehrave Erjola, e po thuaj të tjerve, mua mos më fut në një thes me të tjerët Francesca, çfarë i bëre? I hodhe cigaret e krevati Erjola, i vura këto, bishtat e cigares dhe qese të zez Francesca, o Erjola si jemi në muajin e partë të Big Brother. Kemi filluar të hedhim plehrat e krevatet e të tjerve Erjola, zemrat i bëj çfarë të duash me jetën tënde Francesca, pa tjetër që do të bëj.